Mirëdita, të nderuar përfaqësues të medias. Sot në datën 23 mars 2023, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë mori në shqyrtim dhe miratoi raportin e ndërmjetëm të politikës monetare. Informacioni i ri i marrë në analizë ka rezultuar në kahun e sipërm të pritjeve tona. Ky informacion sugjeron se rritja ekonomike në vend ka qenë relativisht e shpejtë dhe e qëndrueshme gjatë gjysmës së dytë të vitit të shkuar. Në të njëjtën kohë, megjithëse inflacioni ka ardhur në rënie, presionet e brendshme mbi çmimet dhe veçanërisht ato që burojnë nga tregu i punës, vlerësohen të jenë të forta dhe në rritje. Bazuar në sa më sipër, në mbledhjen e sotme, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi të vijojë procesin e normalizimit të qëndrimit të politikës monetare. Në linjë me komunikimet tona të mëparshme, Këshilli Mbikëqyrës gjykon se ky vendim është një hap i nevojshëm për të garantuar kthimin e qëndrueshëm të inflacionit në objektiv, brenda një horizonti kohor të arsyeshëm dhe me kosto afatgjata sa më të ulëta për ekonominë shqiptare. Duke faktorizuar trendet e brendshme ekonomike dhe financiare, zhvillimet e pritura në tregjet botërore, si dhe lëvizjen e sotme të politikës monetare, Këshilli Mbikëqyrës vlerëson se rritja ekonomike do të vijojë të mbetet në territor pozitiv, ndërsa inflacioni do të zbresë gradualisht drejt objektivit gjatë vitit të ardhshëm. Në vijim do të sqaroj më në detaje vendimin e sotëm të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë dhe arsyet që e motivuan këtë vendim. Inflacioni shënoi rënie gjatë dy muajve të parë të vitit, duke shënuar vlerat respektive prej 7,2% dhe 7,1% në muajt janar dhe shkurt. Trendi rënës i inflacionit, i nisur prej muajit nëntor të vitit të kaluar, ishte në përputhje me pritjet tona. Megjithatë, niveli i inflacionit në dy muajt e parë të vitit ishte në kahun e sipërm të pritjeve. Në këndvështrimin e shportës, rënia e inflacionit u diktua nga një rritje më e ngadaltë vjetore e çmimeve të naftës dhe të ushqimeve, në linjë dhe me tendencat e vëna re në tregun ndërkombëtar. Nga ana tjetër, inflacioni i artikujve të tjerë të shportës u shfaq relativisht i lartë dhe i qëndrueshëm. Në këndvështrimin makroekonomik, kjo ecuri u diktua nga reduktimi i inflacionit të importuar, ndërkohë që presionet e brendshme inflacioniste vijojnë të mbeten të larta. Këto presione inflacioniste ushqehen nga kërkesa e lartë për mallra dhe shërbime, nga rritja e shpejtë e pagave dhe e kostove të prodhimit, si dhe nga pritjet e agjentëve ekonomikë për rritje të mëtejshme të çmimeve në të ardhmen. Informacioni i disponuar sugjeron se ekonomia shqiptare ka vijuar të rritet në tremujorin e katërt të vitit të shkuar dhe në tremujorin e parë të vitit aktual. Rritja e kërkesës agregate është bazuar në zgjerimin e konsumit familjar, të investimeve private dhe publike, si dhe të eksporteve të mallrave dhe shërbimeve. Kjo dinamikë është mbështetur nga rritja e të ardhurave të disponueshme, nga përmirësimi i besimit të bizneseve dhe të familjeve, nga bilancet e shëndosha të sektorit privat dhe nga kushtet ende stimuluese financiare. Zgjerimi i shpejtë dhe i qëndrueshëm i kërkesës agregate ka sjellë një shfrytëzim gjithnjë e më të lartë të kapaciteteve prodhuese të ekonomisë shqiptare. Vlerësimet tona sugjerojnë se kërkesa agregate për mallra dhe shërbime ka shënuar një rritje më të shpejtë sesa potenciali prodhues i ekonomisë shqiptare. Ky konkluzion pasqyrohet në normat historikisht të larta të shfrytëzimit të kapaciteteve në sektorin privat, nga rritja e vazhdueshme e punësimit, nga rënia në nivelet minimale historike të normës së papunësisë, si dhe nga rritja e shpejtë e pagave në sektorin privat. Në veçanti, paga mesatare në sektorin privat u zgjerua me rreth 14% në terma vjetorë gjatë tremujorit të fundit të vitit të shkuar. Kjo rritje ka mbështetur zgjerimin e të ardhurave të disponueshme të familjeve shqiptare, ka ushqyer zgjerimin e konsumit familjar, si dhe ka ndihmuar në qëndrueshmërinë e rritjes ekonomike. Megjithatë, nga ana tjetër, Ajo ka rritur kostot e prodhimit të biznesit dhe ka lehtësuar përcjelljen e rritjes së çmimeve nga tregjet e huaja në ekonominë vendase. Përkundrejt tyre, tregjet e brendshme financiare vijojnë të mbeten të qeta dhe të transmetojnë normalizimin e deritanishëm të qëndrimit të politikës monetare si në vend ashtu dhe në botë. Normat e interesit kanë shënuar rritje në të gjithë harkun e produkteve financiare, ndërkohë që yield-et e letrave me vlerë të qeverisë shqiptare kanë ardhur në rënie, duke pasqyruar më mirë lëvizjet e deritanishme të politikës monetare të Bankës së Shqipërisë. Po ashtu, kursi i këmbimit të lekut ndaj monedhave kryesore ka vijuar të shfaqë tendenca mbiçmimi, në përgjigje të përmirësimit të bilancit të shkëmbimeve tregtare me jashtë, si dhe të ruajtjes së atraktivitetit relativ të instrumenteve financiare në lekë. Së fundi, ndonëse në ngadalësim, kredia për sektorin privat ka vijuar të zgjerohet, duke mbështetur zgjerimin e konsumit dhe të investimeve në ekonomi. Përditësimi i parashikimeve konfirmon pritjet tona të mëparshme dhe sugjeron se trendet kryesore ekonomike të vëna re gjatë muajve të fundit do të vijojnë edhe në të ardhmen. Më konkretisht, inflacioni pritet të shënojë rënie graduale gjatë tremujorëve në vijim dhe të kthehet në objektiv gjatë mesit të vitit të ardhshëm. Po ashtu, rritja ekonomike pritet të qëndrojë në territor pozitiv, ndonëse ritmi i rritjes parashikohet të shënojë një ngadalësim të lehtë gjatë vitit aktual. Këto projeksione janë të kushtëzuara nga materializimi i pritjeve në tregjet ndërkombëtare për një reduktim progresiv të inflacionit dhe për një frenim të përkohshëm të ritmit të rritjes së partnerëve tanë tregtarë. Materializimi i pritjeve tona për ruajtjen e një ambienti të qëndrueshëm dhe ende stimulues financiar në vend, materializimi i projeksioneve të buxhetit të shtetit për ngadalësimin e ritmit të konsolidimit fiskal gjatë vitit, si dhe nga një lëvizje e mëtejshme drejt normalizimit të politikës monetare të miratuar në mbledhjen e sotme. Në veçanti, në konsistencë me gjykimet e mëparshme, Banka e Shqipërisë vëren se normalizimi i qëndrimit të politikës monetare është një hap i nevojshëm për të siguruar stabilitetin ekonomik dhe financiar të vendit. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vendosi në mbledhjen e sotme të rrisë normën bazë të interesit me 0,25 pikë përqindje, nga niveli 2,75% në nivelin e 3%. Gjithashtu, të rrisë normën e interesit të kredisë njëditore nga niveli 3,75% në nivelin e 4%. Të rrisë normën e interesit të depozitës njëditore nga niveli 1,75% në nivelin e 2%. Këshilli Mbikëqyrës gjykoi se presionet e larta inflacioniste që burojnë nga ambienti i brendshëm janë një faktor i rëndësishëm rreziku, së pari për respektimin e objektivit të stabilitetit të çmimeve dhe më tej për rritjen e qëndrueshme dhe afatgjatë të vendit. Në këto rrethana, Këshilli vlerësoi të nevojshëm reduktimin e stimulit monetar nëpërmjet rritjes së normës bazë të interesit. Këshilli Mbikëqyrës vëren se kjo masë është në përputhje me komunikimet tona të mëparshme dhe në konsistencë me lëvizjet e fundit të bankave qendrore kryesore në botë. Bazuar në informacionin aktual, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë gjykon se pjesa më e madhe e normalizimit të nevojshëm monetar tashmë është kryer. Në linjë dhe me komunikimet e mëparshme, Këshilli Mbikëqyrës thekson se qëndrimi i ardhshëm i politikës monetare do të udhëhiqet nga të dhënat e reja, në veçanti nga balanca e presioneve inflacioniste, nga qëndrueshmëria e rritjes ekonomike dhe nga tregues të tjerë të shëndetit ekonomik dhe financiar të vendit. Ju faleminderit, kjo ishte deklarata dhe komunikimi i Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë pas mbledhjes së sotme. Nëse keni pyetje, po. Përshëndetje, Angelo Aruni nga 2 CNN, zoti guvernator, siç e deklaruat edhe ju tani, duket se është kryer pjesa e nevojshme e rritjes normës bazë të interesit, ta themi në këtë mënyrë. E jeni drejtuar gjithmonë si një normalizim të politikës monetare. Nëse në të ardhmen, në këto muaj që pasojnë, inflacioni do të mbetet në këto ulje, le të themi anemike, nga 7.2 në 7.1, kur nuk ishte ulja edhe e pritshme që e thatë edhe ju. Mendoni se do të arrijmë në territor shtrëngues të politikës monetare dhe një pyetje e dytë lidhet me. Zhvillimet e javëve të fundit, ku në Amerikë tregjet janë tronditur nga falimenti i dy bankave, në Europë po ashtu shumë vështirësi dhe me rastin e Credit Suisse, ndërkohë që ka panik në tregje, investitorët kanë bërë që edhe aksionet e shumë kompanive, shumë bankave të bien në bursat kotuara. Sa të ekspozuar e gjykoni ju sistemin bankar në Shqipëri? Faleminderit. Faleminderit, të dyja pyetjet janë relevante. Së pari është herët për të folur për shtrëngim politikës monetare, pra për të menduar për ulje të normave të interesit. Ne, pavarësisht nga rënia e vlerës totale të inflacionit, ndërmorëm vendimin për rritjen e normës bazë interesit në mbledhjen e sotme të Këshillit Mbikëqyrës, bazuar në rritjen e inflacionit bazë, pra në rritjen e presioneve të brendshme inflacioniste, duke vënë re që çmimet e vendit, pra çmimet në vend janë rritur, pavarësisht nga çmimi i naftës, çmimet e tjera të ushqimeve dhe çmimet bazë të shportës kanë treguar një rritje persistente dhe kjo kërkoi një reagim të politikës monetare. Pra kërkesa agregate, konsumi është rritur dhe Banka e Shqipërisë gjykoi që duhet të vazhdonte me normalizimin e politikës monetare, por nga kahu tjetër gjithmonë ne kemi pasur parasysh për të ruajtur një ekuilibër midis ruajtjes së objektivit bazë të inflacionit, pra frenimit të rritjes së çmimeve, me ndikimin në rritjen ekonomike, pra për të mos frenuar rritjen afatshkurtër ekonomike dhe për më tepër aktualisht është dhe një objektiv tjetër në situatën aktuale me bankat që ju përmendët, për të qenë të kujdesshëm në raport me stabilitetin financiar të vendit, pra për të ndikuar sa më pak në shëndetin dhe situatën e bankave. Vendimmarrja e sotme gjykohet që nuk ndikon në këta faktor, pra praktikisht ne jemi akoma në një terren lehtësues të politikës monetare, normat e interesit nuk janë rritur në ato nivele që të pengojnë rritjen ekonomike dhe sigurisht që, sikurse dhe theksova në deklaratën e Këshillit Mbikëqyrës, në lëvizjet në të ardhmen, ne do të mbetemi të kujdesshëm për të parë gjithë këta element, shpejtësia e normalizimit politikës monetare, pra e rritjes normave të interesit, do të jetë gjithmonë e lidhur me treguesit e rritjes ekonomike, me shëndetin e sistemit financiar në vend dhe me të gjithë parametrat makroekonomik. Nëse inflacioni do të vazhdojë të mbetet në këto nivele dhe ne parashikojmë që do të ulet, reagimi i politikës monetare do të jetë ndoshta më i ngadaltë. Pra ne do të presim, do të shohim, sigurisht që vendimmarrja është e bazuar në të dhënat. Ne do të shohim të dhënat, nuk mund të komunikoj pavarësisht nga parashikimet se si do të jetë vendimmarrja, por një gjë është e sigurt që vendimmarrja nuk do të jetë aq e shpejtë sa kishim menduar vitin e kaluar. Pritshmëritë për rritjen e inflacionit në Shqipëri, në rajon dhe në botë ishin më të larta se ç'ndodhi realisht. Çmimet ju e keni parë, çmimet në eurozonë kanë ardhur në rënie dhe politika monetare e bankave qendrore, e normalizimi i politikës monetare ka ulur shpejtësinë, pavarësisht nga lëvizjet e fundit të Bankës Qendrore Europiane, të Federal Reserve-s, Bankës Qendrore Amerikane, pritet dhe Banka e Anglisë, që të kenë një reagim për vazhdimin e rritjes së normave të interesit, por jo me shpejtësinë e parashikuar. Pra, ne jemi në një situatë, në një territor që normat e interesit do të mbeten në këto nivele, mund mos rriten me shpejtësinë e parashikuar, kjo varet nga shifrat, por për të folur për ulje të normave të interesit është akoma herët. Sigurisht që nëse do të përmirësoheshin parametrat makroekonomik, natyrisht që ne do të reagojmë me politikën monetare, por le të mbetemi në këtë nivel nëse vazhdojmë në territor pozitiv rritje, nëse ne arrijmë objektivin ton të inflacionit prej 3% në mesin e vitit të ardhshëm, mendoj që gjërat janë pozitive. Do të shohim, varet, presim një sezon veror të suksesshëm, ekonomia po vazhdon rritjen, parametrat nuk janë keq, kështu që normalisht situata makroekonomike është duke ecur në territor pozitiv dhe sistemi financiar është i qëndrueshëm dhe tregjet financiare janë të qeta. Lidhur me pyetjen e dytë, sigurisht që ky ishte një sinjal alarmi për gjithë tregjet financiare ndërkombëtare, pra falimentimi i bankës Silicon Valley në Amerikë dhe bankës tjetër Signature Bank, reagimi pasaj në tregun europian nëpërmjet Credit Suisse dhe zhvillimet që ju i keni ndjekur, ngriti alertin dhe ne morëm në analizë menjëhershme situatën e sistemit financiar. Këto ngjarje financiare ndodhën sigurisht nga mos respektimi i kritereve të rrezikut në këto banka, pra nga përqendrimi, nga mos respektimi i nivelit të përqendrimit të rrezikut, të riskut dhe njëkohësisht nga brenda këtij konteksti dhe nga mos analiza e rrezikut të likuiditetit dhe i gapeve të maturitetit. Pra, këto Këto banka nuk analizuan gapet e maturitetit dhe praktikisht ndryshimi i normave të interesit ndikoi në shkaktimin e një humbje. Kjo krijoi panik, pastaj tërheqjet e mëdha të depozitave në një hark kohor afatshkurtër krijuan atë që krijuan. Pra, sigurisht ndërhyrja e rregullatorëve dhe qeverive përkatëse me shuma të mëdha, me miliarda, frenoi, stabilizoi tregjet, por gjithsesi sistemi ynë financiar është i pandikuar, i pa afektuar me ekspozime në këto tregje financiare, jo vetëm në tregjet me bankat amerikane, të cilat kanë pasur, po ashtu edhe me Credit Suisse-in është pothuajse e papërfillshme, është nën 0.8% një ekspozim minimal, por gjithsesi që ka sistemi financiar shqiptar, gjithsesi pasojat e krizës së 2008-ës dhe krizës së borxheve në Eurozonë dhe krizës greke na kanë bërë që ne të marrim masa mbikëqyrëse, masa prudente dhe rregullative në ato nivele që bankat të jenë të mbikapitalizuara dhe me një nivel të lartë likuiditeti. Këto fenomene që unë përmenda nga analiza që kemi bërë, analiza mbikëqyrëse bankat e nivelit dytë, rezultojnë, nuk na rezultojnë, pra rezultojnë që bankat janë në situatë shumë të shëndetshme financiare, nuk kanë asnjë problematikë të kësaj natyre. Treguesi i likuiditetit jo vetëm që është nivele të larta, por edhe raportet dhe kërkesat rregullative që ne kemi janë shumë larg nga momenti. Natyrisht që krizat në sistemin financiar kanë efekte zinxhir dhe ne po shohim tregjet ndërkombëtare, po i monitorojmë shumë ngushtë, por e vërteta është që tregu shqiptar është shumë larg nga këto rreziqe dhe për më tepër që provat e rezistencës dhe analizat që ne kryejmë nëpërmjet departamenteve tona në Bankën e Shqipërisë tregojnë që bankat janë mjaft të shëndetshme. Dhe në një skenar hipotetik, sikur të ndodhte që të kishte goditje nga jashtë shumë të forta, bankat prapë janë të mirë kapitalizuara dhe shumë të shëndetshme. Pra, për momentin, realisht nuk kemi asnjë lloj problematike në sistemin tonë bankar, por sigurisht që ky është një moment i mirë për të përmendur, për të qenë alert dhe për të pasur parasysh që duhet të qenë gjithmonë vigjilent në respektimin e kritereve të rrezikut, se edhe në ato shtete kaq të zhvilluara shiko se ç'ndodh kur harrohen respektimi i kritereve të rrezikut dhe normave mbikëqyrëse rregullatore nga autoritetet, jo vetëm bankat qendrore, por nga gjithë autoritetet mbikëqyrëse. Faleminderit, nëse ka ndonjë pyetje tjetër. Faleminderit.